Pikërisht para 18 viteve, qytetarët shqiptarë të Gustivarit u mblodhën përpara kuvendit komunal të Gustivarit për të protestuar në mënyrë paqësore kundër heqjes së flamurit shqiptar. Sfit, kjo e cila u shoqërua me ushtrimin e dhunës, forcës dhe shtypjes së shtetit të Maqedonisë ndaj popullatës shqiptare. Pasojat e ngjarjeve të përgjakshme të Nënt Korikut ishin tragjike. U vran 3 shqiptar, u plagosur me qindra të tjerë, u keqtrajtua pa mëshirë çdo qytetar jo maqedonas që gjendej në rrugë. Ishte data 27 janari vitit 1997, kur shumica e këshilltarve komunal në një procedur legale juridike sollën vendimin për ngritjen e flamurit kombëtar shqiptar para godinës së komunës së Gustivarit. Vendimi për përdorimin e flamurit shkaktoi reagimin e menjëhershëm të institucioneve qeveritare. U aktivizua edhe gjykata kushtetuese e Maqedonisë, e cila me datë 21 maj të vitit 1997 u deklarua se me këtë akt kërcnohej sovraniteti i shtetit dhe kërkoi heqjen e flamurit kombëtar shqiptar. Kjo fazë ishte edhe para përgatitje e terrenit për një ndërhyrje brutale të shtetit, duke përdorur forcën ndaj popullit civil dhe të pambrojtur. Më tet korik, të vitit 1997, në orët e vona të pas mesnatës, kuvendi Maqedonisë miratoi ligjin përmes të cilit u lejua zyrtarisht përdorimi i kufizuar i flamujve të nacionaliteteve, pra edhe i flamurit të shqiptarve, por vetëm për përdorim në dimensionin privat dhe kulturor. Ky vendim i kuvendit republikan, pa respektuar afatet e fuqizimit, u materializua pak orë pas aprovimit të së njëjtit. Ky fakt fliste se gjithçka ishte një skenari para përgatitur mirë. Reagimi totalitar i organeve qeveritare nxiti edhe revoltën e popullatës shqiptare. Manifestimi i protestës nisi si pasojë heqjes në orën 1:30 të mëngjesit të datës 9 korik të flamurit kombëtar shqiptar nga forcat speciale të policisë maqedonase. Dikur e thorës 3:30 të mëngjesit, 2 orë pas heqjes së flamurit, forcat e policisë arrestuan rreth 30 veprimtar politik shqiptar, përfshirë këtu edhe kryetarin e atëhershëm të komunës së Gustivarit Rufi Osmani dhe kryesuesin e këshillit komunal Refik Dauti. Gustivari u ngdhi me një mëngjes të plogësht, informacioni në mesin e popullatës vështirë arrinte, atë botë mungonin telefonat celular dhe interneti, ndërkohë që shteti kishtë ndërmarë të gjitha masat për një tërë të plot informativ. Mediat në gjuhën shqipe, asaj kohe numroheshin me gishta në dorë, ndërkohë që veprimtari e tyre ndiqej në mënyrë permanente. Populata ishte në amulli të plot, në opinion që qarkullonin informata tendencioze dhe të paverifikuara, me qëllim që populata të nxitet dhe policia të kishte pretekst për të zbatuar planin ogurzi. Pasojat e ngjarjeve të Nënt Korikut ishin tragjike dhe të përgjakshme, u vran 3 shqiptar kryesisht të gjeneratës së re. Ishte Nazmi Saliu nga fshati Turqani Vogël, Dr. Shpend Huseini nga fshati Forin dhe Milaim Dauti nga fshati Dobërdol. U plagusën me qindra të tjerë, u keqtrajtua pa mëshirë çdo qytetar jo Maqedonas që gjendej duke lëvizur në rrugë. Ngjarjet e përgjakshme të Nënt Korikut u shoqëruan edhe me pasoja fatgjate. Garrahja dhe keqtrajtimet shënjërzore të policisë brenda kësaj kohe kanë ndëruar jetë edhe shumë qytetar të tjerë shqiptar. Pas ngjarjeve të Nënt Korikut, për të arsyetuar tërë ngjarjen, u organizua procesi gjyqësor i Gustivarit, i cili përfundoi më 16 shtator të vitit 1997. Në këtë proces, gjykata themelore e Gustivarit shpalli fajtor kryetarin e komunës së Gustivarit, Rufi Osmani, duke i shqyrtuar 14 vite burg, gjajtësisht 7 vite burg në instancën e dytë gjyqësore. Pas miratimit të ligjit për amnisti në vitin 1999, Rufi Osmani lirohet nga burgu, duke kaluar afërsisht 2 vite në burgjet e Maqedonisë. Dëshkime pati edhe për kryesuesin e këshillit Refik Dauti, kryetarin atëhershëm të Tetovës Alajdin Demiri, si dhe kryesuesin e këshillit komunal Vebi Beçeti. Qytetarët e Gustivarit dhe rrethinës pas plot 18 vitesh përkujtojnë ngjarjet e përgjakshme të Nënt Korikut të vitit 1997. Pikërisht para 18 viteve, qytetarët shqiptarë të Gustivarit u mblodhën përpara kuvendit komunal të Gustivarit për të protestuar në mënyrë paqësore kundër heqjes së flamurit shqiptar. Sfidë kjo, e cila u shoqërua me ushtrimin e dhunës, forcës dhe shtypjes së shtetit të Maqedonisë ndaj popullatës shqiptare. Në gjithë këtë situatë, shkasi dhunës së shfrenuar policore ushtarake ishte flamuri kombëtar shqiptar që është vendosur përpara ndërtesave komunale në Gustivar dhe Tetovë, si dhe në për komunat tjera ku dominonin shqiptarët.